Vion të rritet numri shtetasve shqiptar që kthehen në vendin ton dhe i nënshtrohen karantinimit në hotelet për 14 ditë. Vetëm në 24 orët e fundit kanë hyrë në Shqipëri nga pikat e kalimit kufitar të Kapshticës dhe Qafthanës 20 shtetas. 18 prej tyre vinin nga Greqia, ndërsa 2 të tjerë nga Maqedonia e Veriut. Pas procedurave të dokumentacionit, të gjithë këta shtetas janë sistemuar në një prej hoteleve të qytetit të Pogradecit. Një ditë më parë nga hotelet e këtij qyteti janë larguar 23 shtetas që kanë përfunduar periudhën e karantinimit, një pjesë të cilëve nuk kanë likuiduar shpenzimet hotelerike si pasojë e vështirësive ekonomike. Nga ana tjetër, edhe shtetas të tjerë kanë ngritur problemet ekonomike si pamundësi për të mbuluar shumën e ditëve të qëndrimit në hotele. Me përjashtim të Bashkisë së Pogradecit, si dhe Komitetit Shqiptar të Diasporës, që kanë ndihmuar financiarisht disa prej shtetasve, nuk ka patur reagime të tjera, qoftë nga institucionet apo edhe nga donatorët e juglindjes. Megjithë thirrjen e her pas heshme të bërë nga prefekti i qarkut të Korçës, Doris Spirollari. Gjatë ditëve të fundit, burimet e siguruara thanë se në mënyrë ilegale nga kufiri i gjelbër kanë hyrë nga Greqia në Shqipëri edhe shtetas që vijnë nga vendet e lindjes së mesme. Të njëjtat burime thanë se numri është i pakët, ndaj edhe për këtë i kanë akomoduar në mikrokampin e stacionit të policisë kufitare të Kapshticës.